Mirë mbroma dhe ata që keni ngjinu, urime iftarit të tonëve. Ju kom thonë se në këtë javë s'ka kurgjë, s'ma merr menja, pa tjetër një javë ma merr menja, inshallah, po don Allahu, e po bëhet gjithçka mirë. Edhe me njëherë do të hitë të bëj publike, qa me thonë tjetës. Ju falënderoj të tonëve ata që keni vetë, ata që e ndani dhimbjen teme ju me bashkë, ju rujtë Zoti të tonëve, s'kemi qa me bo, Allah i ka falë, Allah i merr, i gjalli me gjallin, i dekti me dekti. Sot që është gjallë që shtu u konë dhe që shtu konë konë. Kjo jetë është shumë shumë e rrejshme, se të vjen një se nuk je. Për ata apel për të tonë, sot mundi respektoni njëri tjetrin, sot mundi largoni njerëzit të keq, Se dini, më një në herë i dhonë vetë siklet dhe më kujtojnë a mi larda me bo, o, s'ka qa të vynë. Si të plakush. Kur që nuk merë një veti, 2 metra ven, një kamion 10 a gjynë për mi dhe ditën i mirë. E për ata ju përqafoj të tonëve dhe ju du të tonëve, kalofshi ca ma mirë. Hajde!